Gjuka e posashme dënuj me 4 vite burgim gëndë janë qëlla në nakus për thirje publike dhe propagandë me qëllime terroriste. Përshka këtë gjukimit të shkurtuar, dënimi për të pandehurin në reduktuar në 2 vite e 8 muaj burgim. Gëndë janë qëlla akun ka kavaje o arestuan nga agentët e antiterrorit, pasi demonstron të një profil të lartë radikal në rjetet e ti sociale, duke pranuar se si ishte mbështetës i shtetit islamik ISIS. Nga jetimet rezultoj se i pandehuri për dorët e 16 profilet të ndryshme në rjetin social Facebook, përmes të cilave shpërndante postime në mbështetje të organizatës terroriste, si dhe publikon të foto të luftëtarve të armatosur, dhe të lideri të isi si njohur si Abu Bakr al-Baghdati. Në këto postima i shfaqte hapur për e ti për shtetit islamik, si dhe mbështes imamës shqiptar të dënuar më herët për terrorizëm. Hetu e si zbuluan se Gentian qolaku, kështë mbajtu lidhje dhe kontakte me element radikal nga Kosova, Malizi dhe Macedonia e Veriut.